Këto pamje janë regjistruar nga kamera e pasqyrës shqiptare më 24 maj. Janë fëmijët shqiptar në skenën e Marlies Got Talent, edicioni 12, një platformë për talentet shqiptare, por më shumë një vatër patriotizmi për brezat e lindur ose të rritur në Kanada. Në dallim nga vitet e kaluara, u vure një numër në rritje i fëmijëve të ardhur këto pak vitet e fundit, të cilët i sjellin kësaj veprimtarie freski dhe gjallëri gjuhësore. Këtë vit do të gjeni këngë, valle dhe poezi nga më të bukura, të cilat fëmijët tanë, të mbështetur me shumë dashuri nga prindrit e tyre, i kanë përgatitur me pasion, përkushtim dhe gëzim. Dhe sot, nga shumë të lumtur të ndaj me ju. Në edicionin e sivjetshëm të festivalit, morën pjesë mbi 60 fëmijë me 43 numra artistik. Këngë, valle, recitime, instrumenta, gjimnastik dhe dramatizim. Një punë kolosale dhe plot pasion nga ideatorja dhe drejtuesja artistike Marlies Got Talent, mësuesja Ina Xoxa. E mbështetur nga shumë vullnetar dhe disa sponsor, por mbi të gjitha e frymëzuar nga çdo gjë e mirë shqiptare, veshjet e traditës, vallet tona elegante dhe dinamike popullore, muzika dhe letërsia e bukur dhe e kapshme për fëmijët, figurat tona kombëtare, Ina Xoxa arriti sërish të përcjellte fëmijët krenarinë e shëndetshme kombëtare, larg klisheve sipërfaqësore, ndërsa tek prindrit ndërgjegjësimin për nevojën e një jete komunitare në shërbim të së ardhmes së fëmijëve. Në vijim po ju sjellim një kolazh me disa pjesë të zgjedhura nga shfaqja, të cilën do ta gjeni të plot në kanalin tonë në YouTube.
Hap syt e qesh dhe gëzohu, se gaz të madh të kam pryer. Mos më rjesë mor, po qelu e zbukurohu. Shpendra, hithra, fera, përsipër të kanë rënë, dritën ta kanë zënë me flet shumë të gjera. Dimër të madh me dëbor, me të ftohtë me të ngrit, e me gjithë ligësit të latë mjerë e të gjorë. Po mos u trëmb, bëhu trime, edhe ki durim e shpres, e pasili Zotit bes dhe kësaj fjallësime. Ka pas trima shqiptar që su trembe së rikur, në zemër të ti ka zjarë, është i urt e trim e pur. Mirë se erdhe o verë që na pruar e mirësin, dhe për shumë vjetë të tjerë e zbukurov Shqiprin. O moj vashe Shqipëris që më rrit duke mejtuar, pa i zhvish robat e zis, arriti dit e uruar. Zbardhi fusha nditi mali nga armet e trimëris, hingëllin e zmbahet kali që si on mbretin e Shqipëris.
Thank